vazhdojnë të inspektuat theria e kafshëve në Prishtinë. Palem fillimisht më lene që të uroj gjithë qytetarët e besimit islam për festën e kurban Bajramit, uroj që kjo festë s'jelën familjet e tyre shëndet, më dhe begati. Ndërko që drejtëria inspeksionit edhe gjatë ditës e sotme, pra ditës e festës, vazhdo në tjetë aktive në përmbushin e detyrave të veta dhe përgjithsive që ka, Naturisht në kemi filluar që dje inspektimin në gjitha anët në qytet dhe kemi hasë në disa raste të shqitjes, por edhe therjes e kafshve dhe prandaj kemi marë masan në kuptimin e largimit të tyre dhe mos moslejimit, ndalimit, vënjës e shiritave në rastet të tila, sepse vërtet konsiderojnë që pavarësisht se kjo, kjo, kryot, kjo është një rrit fetar dhe kryet për arsujet të besimit, që sëtëtarët tonë kanë, me gjitha te konsiderojnë që do të duhej që edhe kjo rrit fetar të kryet në kushte plëtsisht higjenike. Kemi për arsujet që pastaj shpërndarin e shpërndarin e ati dhe gjithë tjetër. Prandaj ne po vazhdojmë edhe sot, sepse kjo vazhdojnë edhe më tutje, sot është në, në përmasa dukshë më të ullëta, kjo dukuri, me ne jemi vigilenca i përket kujdestarimit tonë, dhe të toja, për të evituar therjet e tila, që është në kushte, në kushte, dhe të thëja nga njerë dhe mizeria. E qartë, një gjeti ju ka ndodhë shumë shash, pra dhe në trishgja dhe në rrugë, një një të nko kemi pasur edhe thire nga agjensia ushqimit që të bëhen thire e tila të kurbanit në për tërture të licensuarat të cilat i plëcojnë kushtet. A ka tërture të tila në krye qytet të cilat pra i plëcojnë kushtet për ta bërë një gjithë të tila? Po ka të tila, shumica pë janë private, kërësirë, sepse kërështetit do të kjetë shumë shpejt. Tashme jemi në fazën e projektimi, tërëtorën e vetë, sepse mm -hmm. ka qenë dhe të të diqka e pa imaginushme, që të mos kemi një tërëtorë, asë tregun e kallëzhe, ma di asë tërëtorën, por shumë shpejt do t'i kemi që të dyja dhe prandajun me besaj që prej vitit arshëm dhe kjo qështje do tjetë dukshëm dërshvillohet, dukshëm më ndryshe. Mm -hmm. Por me gjitha te, në këtë fazë, ata duhet respektojnë, të respektojnë në të gjithë qytetarët tonë, shqecit, duhet të respektojnë edhe thirjet e inspektarëve të avukut, por edhe thirjet e inspektoratit të kryeshtetit, sepse vërtet do të marim masa, ma dje do të ketë edhe shqiptim të gjobave. E qartë, kure përmendot pra edhe agencioni në ushqimit dhe veterinaris, kemi pasur një situatë të til, një aksion të thejmi të fundit të komunës e Prishtinës për tisë reuar qënd e nda cak të cilë gjendë në përrugët e Prishtinës. A ka këtu punë dhe drejtoria inspekcionit dhe një bashkëpunim me auvin apo jo? Jo, të tete, ne nuk jemi të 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 është drejtëria për siguri dhe shpëtim kuadrët të komunës e Prishtinës. Natyresht, unë besej që ata tashmë kanë ndërtuar linjat e tyre të komunikimit dhe të bashkëpunimit edhe me agjensin e veterinës. Ne nuk jemi të përshirë dhe për faktin se që nga viti i kaluar, që ditë shumë për mes legislacionit të ri, janë tërheqë edhe inspektorët sanitarën nga komuna dhe merën një me mendë, kërë qëteti dhe asë një komun tjetër, tutje nuk ka inspektor sanitar, këta e ngritur në nivel qëndror, prandaj shumë aspekte për cilat ne kemi edhe vrejti në qytet, e kemi të pamundur të reagojmë përshkak që përshkak të këti centralizimi do të aquja të inspektoratit inspektor, sanitar. prandaj nuk kemi në këtë aksion Dhe përton, e qështë a uvi pra e bënd të gjithë inspektimin e këtëre srejim ureve? Absolutisht sa i përket aspekteve të përmbushjes e kushteve dhe aspekteve tjera higjenike sanitare është përgjithësi e tyre. E qartë. Po për inspektor, sepse përmendat pra centralizimin edhe që nuk ka inspektor të sanitaris në komunën e Prishtinës dhe në komunat e tjera, po a ka nevoj të rritët numri në komunën e Prishtinës dhe ka mjaftu e inspektor të tjilë? Qështja e parë për cilën kemi nevoj nësi komuna, konsideroj po flasë, pas edhe në dështan nga pozicioni, sepse unë një kosisht dhe dheqe edhe me kolegjumin e inspektorateve komunale. Mm -hmm. Qështja e parë është që të kemi një decentralizim dhe të quja më të madhë, sepse qytetarët me gjitha të ankesat adresa e pare tyre është komuna, është kërë qytetin në rastin e Prishtinës, prandaj nda shpesh her ne po jemi të shtrënguar që ti themi që jo, dhe duhet të drejtoni adresave tjera dhe ata e kanë nga njerët pa mundur të kuptojnë se si një komun nuk mund të reagojnë në një rast të higjenës apo ku ta dione, për që është tje pra që ndërlidhen krejtësisht me jetët dhe për diçmërin e tyre. Në allën tjetër, unë konsideroj që i përket numri të inspektarve që kemi aktualisht aksioneve që jemi duke ndërmarë, unë mund të jë them që pavarësisht numri të vogëli, cili është në rritje të vazhdueshme, sepse ashtu si që ka premtuar edhe kryetari Rama, numri i inspektarve po vazhdan të ngritet. Kemi fazën e pare, kemi zhvillu në pjesën në rendit komunal, fazën e dytë në sektorin e pyjeve, dhe jemi në proces të përmbushjes së, ose rritjes e numrit të kë sektorin dërtimit ku jemi dukshëm më keqë. Me gjitha te, unë konsideroj që edhe me numrin aktual që kemi në kryeshtet janë zhvilluar numëri madhe aksioneve cilat nuk i kemi parë ndo njerë më parë, dhe në gjajshëm do të fillojmë, pavarësisht këti numri, do të vazhdojmë në fakt që të zhvillojmë aksionet të cilat do tjenë të fokusuara në sjeljen e rendit dhe regullit në kryçtet, lirimit a apsirave publike të uzurpuara ndërvite, vendosjes, do të thëja, një, një, një regulli që do të përcaktante përgjithsesht ose do të kryon të kushte përgjithsesht më atleta qoftë për qytetarët e Prishtinës, qoftë për mbarëvajtën e komunikacionit apo për shdo gjë tjetër. E qartë, tha që në sektorin e ndërtimit ka më pak inspektor. A është më e vështirë edhe kjo pjesë që të menagjohet dhe ka atë shumë ndërtime pale ku endë duhet shumë pun për të bërë në kryë qytatë? është jashtë zakonisht të vështirë, do të kemi gjesejt rrëth 7 inspektor të ndërtimi që duhet të inspektojnë zhvillimin e ndërtimeve në krejtë kërështetin, dhe kur flasë për kërështetin, keni parasysh edhe, komun... edhe fshatrat për rrëth kërështetit, do të të nuk bët fjallë vetën për zonën urbane. Euh, natyresht, kjo po e bën shumë të vështirë punën e tyre, sepse ata njëkosështë përveç, zhvillimet të ndërtimeve që duhet inspektojnë, mm. të inspektojnë në si cilën fazë të tyre, duhet merën edhe me aspektin e inspektimeve finale apo pranimeve teknike të objekteve. Dhe ashtu si që thash, ne kemi pas për të dytën her një konkurs të shpallur për inspektor të ndërtimit, për duke që uh, kushtet e punës, pagesa dhe gjithë gjithë tjetër ndikon që të kemi interesim minimal apo mos kemi interesim fare dhe kjo po e vërstisë sa njërë punën tonë në anën tjetër në gjithë qytetarët, por edhe investitorët presin që Drejtoria Inspektoratit të zhvillaj punën e vetë në përputje me legislacionin fuqi, por dhe në afatet e para para. Pjesa tjetër, unë mund të ju them që me gjithat ka një ngritje të vedijes qytetare dhe ndërtimet palejen nuk janë të numrit dhe për të përmasave ka pas në kaluarën, ka disa tentativa në zona më periferike të kryshtetit, apo thjesht në, në thelsi të, të fshatrave të kryshtetit, për me gjitha te vërejmë që tek investitorët e mdhej e, ka një dos të vedijes, por kjo nuk thët asgje për ne, ne do të vazhdojmë dhe vazhdojmë të zhvillojmë inspektimet tona ashtu si që është e para par me aktet përqi. Me qartë, edhe pjesat jetër, Zotit Dushi, që janë shqitës ambulant. Këj parë gjatë mandati tuaj edhe pasrimi e ruve të Prishtinës edhe nga objekte të patë dëshiruara në përkruje qytetë, mirë po edhim që tash po vjen vera. Të themi vetë se ka filluar edhe sezona në kruje qytetë ku edhe vinë mërgjimtarët, ka edhe shumë turistë. Në këtë rast, si do të menagjuhet edhe në kërët qëtetë, ndoshta në zonat më të frekuentuara edhe shqipësit ambulancë, sepse edhim që gjatë kohës së verës, ata dalin me shumit, fra kemi në ndoshta në gjdo meter, shqipës ambulant. Nuk do të lejohën, sigur edhe vitin para prak, shqipësit ambulant, dhe të do të provojmë që të imbojmë sheshet e kryshtetit dhe vendet apo zonat, lokacionet në cilat qytetarët, turistët, por edhe vizitorët, diaspora jonë, frekuentojnë më shumë të mbajnë të pastra në kuptimin e moshqecimit të tyre. Të me gjitha te, ka diçka që është lejuar nga këta shqetës në shesh, janë zhvendosur në rruganësore të sheshit dhe jo në pjesën qëndrore të shesheve, por me gjitha te, ne do të vazhdojmë të mos i lejojmë që të dalin në formën, në formën dhe në, në numrin në cilin e kemi pasur viteve të kaluar në Prishtinë dhe ju e dini unë e përdori Shumë shpesh sheshet e Prishtinës kanë qenë të bizneseve të gastronomisë dhe qitësve ambulantë për jote qytetarve, sepse ishin ngushtuar jashtë zakonisht shumë nga, nga vendosja dhe thëja të e atyre konstruksioneve të lokaleve të gastronomisë, por në anën tjetër edhe shumë e numri të matë të shqecëve ambulantë. Pra da i sheshet dhe të vazhdojnë tjenë të qytetarve, unë konsideroj për që për aqë sa ka biznesët që zhvillojnë aty qofshin të vogla, të mesme, e, përmbushin nevoja të qytetarëve të cilët frekuentojnë sheshin, por nuk kemi nevojë ndoshta të lejojmë një katrahur në shesh që do të përbënte edhe pengesë edhe shqetësim për qytetarët që e frekuentojnë. Sa pra, nuk do t'ju ju krijohet një vend i veçantë për ta, mirë, por do të mund të sistemohen në çfarë do lloj pjese po në rrugë anësore, jo në anë. Ta Tashmë janë të sistemuar disa prej tyre që kanë marrë pëlqimet nga ana e komunës, në rrugët ansore të sheshit. E qartë. Edhe një problem tjetër që gjatë të tërvitit faktikisht qytetarët balafaqumë, por stina e virës e bën edhe më të madhe këtë spit për qytetarët se të banojnë në zonat, ku ka shumë lokale të gastronomisë. Edhim që edhe si pas ligjit tashmë është reguluar edhe inspektuan gjitha këto lokale të gastronomisë me matësit e zhurmës. Mirë botani, janë duke u inspektuar ende ato lokale, duke pasur për asyshë dhe poten në e inspektorve, apo mund të arin të kryen punën edhe të inspektojnë gjitha ato lokale në krejtë qëtatë? Ajo sfar mund të ju themër se në fillim të vitit ka hyrë regulori e rejnë fuqi dhe biznesit e gastronomisë kam pasur një afat dhe në fund të marsit që të aplikojnë dhe të pajisen me matësi e zhurmës. Natyresht ne kemi pranua raportet dhe kemi qenë pak në oqër, pranda edhe vetë kryetari Rama ka dhe një afat shtesë për gjitha këto biznese që të pajisen. Me, këto, me këta matësit e zhurmës, në fakt të aplikojnë dhe pas taj të pajisën, në ndërko kemi vrejtur që nuk ka pas një interesim nga ona e tyre, thjesht e kanë shmangë si proces, për këtë arsye si inspektorati kërëj kemi vizituar po thuj se numrin më të madho ose pjesën dërmuse të këtyre bizneseve, dhe për mes proces verbaleve i kemi detyruar që në afat për i 5 detës të aplikojnë dhe të pajisën. Dhe mund të them që shumica e tyre tash në numër e, të madh kanë aplikuar dhe jemi në fazën e vendosjes nga ona e kompanisë të këtyre pajisjeve për masit e zhurmës. Dhe sa po për të përfundoj kjo proces, që unë besoj që do të përfundoj shumë shpejt, ne do të fillojmë pra matje në zhurmës për se cilin lokal veç e veç. Dhe sistemi është indërtuar i til, ose kjo, kjo, kjo program është indërtuar në formën që në se cilin rast servere që është i vendosur në drejtorin e inspektoratit, në kohë reale i njofton se cili lokal e ka të botë e i kalimi në zhurëmës decibelajës se lejuar përsa kohë të gjatë dhe në qëfa nivelli e ka të i kalu, dhe pranda inspektoratit do të ketë mundësi që në bazën e të dënave që ofranë serveri edhe që qiptoj gjoba. Gjoba do t'jenë shumë të larta, Uhum. Madje parashirët edhe në byli e lokali ashtu të deri në, në 8 dit, prandaj ne do t'jemi shumë rigoraz në këtë drejtim në momentin që do t'filoj. E dim që kjo po vazhdo në të krija i shqecim për shtetarët e Prishtinës, madje në disa lage janë disa lokale cilat vërtet kanë të i shdo limit, por me gjitha të unë konsideroj që dhe kërkoj duke, duke ju kërkuar falje një kësit shtetarëve të Prishtinës që të kënë dureme dhe për pak dit, sepse shumë shpejt dhe të fillojmë inspektime dhe, dhe të konsideroj që do të arrim të vendosim rande dhe regullë këtë aspekt. E qartë po për ato lokalet të cilat nuk do të pajisen me macin e zhurë, mësa do të kjetë edhe për ta gjoba, apo si do funksionojnë? Jo, ato nuk do të mund të funksionojnë, sepse se cili lokal që dëshiran funksionoj, do të të se cili biznes i gastronomisë, ashtu si që janë të kategorizuara në regulore, e, dhe leja e tyre e punës në një farforme në dërlidhet me lejen e, ose me aplikimin e tyre dhe me vendosin e pajisive të zhurmës, do të të nuk ka alternativë, nuk, nuk mund zxedhe nëse dojnë nëse jo, për me mujt me vepru si biznesi i til në kërë ata janë të detyruar që të kënë këto pajisje. Po për orare në gjatë të verës, a do të kënë do një ndryshim si stine cila frekuentuat edhe më shumë nga turistët, apo si do tjetë orare? Në regulloria e re rej ka para një zgjatje dhe të të jate orarit, jonë kuptimin e kushe diqfarë edhe sa i mm. përket verës, për me gjithate për dalim për i regulorës e vjetër që e ka pas një ndarje në sezona, ne kemi para pa po që orari më i gjatë për një kategori që janë baret dhe kafiterit e zakonshme dhe thëja, dhe të kjenë mundësi të punojnë deri në orën 24. Mm. Pastaj prea aty fillan orari për lokale tjera, për disko klabet mm. që veprojnë edhe në zona më periferike, qandai edhe sa i përket ororit do të kemi inspektimet të vazhdushme, do të zhvillohen nikosisht inspektimet dhe kur flasim për ororin pra është më rëndësit kuptohet që ka një kategorizim të natyre së këtyre lokaleve edhe sa i përket ororit të punës Do i dushi, kemi shumë qështja për të diskutua ishtë saj për ketë punës pra tuaj si drejtor në drejtorinë e inspekcionit Komunën e Prishtinës, mirë po së fund janë liruar dhe disa apsira në afer faktik ish, stacionit të trenit këto në Prishtinë. Hapsira publike, apo jo, që ka do të ndodhë tani me ato hapsira? Po të ju thëmë vërtetën, ju kini parë që ka disa hapsira edhe dhe si metra katrorë mund të ju që për krejt historinë e kryshtetit nuk ka pas të liruar a më te përse në këtë fazë. është janë disa zonat cilat janë shrujzuar si parkingje private dhe cilat kanë qenë hapsira publike, pra pronë e kryë shtetit dhe e fundit, si që përmendet edhe jo, është ndërhyrja që kemi pas të eksasioni i trenit, ku kemi liruar rrëdhë gjysëm hektari zone uzurpuar nga shetës ilegal të zalit. Atë zone kemi malë në kontrol dhe jemi duke, duke u kujdesur vazhdimisht deri në filimin e implementimit të projektit nga drejtëria parqeve për të ashtëndruar të njëjtën në një park i cili përveç tjera është konsideraj që është i domës edhe për nga arkitektura atyri lagjeve që janë përbalë, dhe të të kemi në njërë në anë zonën Arbris dhe në anën tjetër zonën në Lakrishtës që uh, kanë munges dhe të ja të, të përbalë, kanë nevoj ashtë shumë për një park të tjilë, Dhe prandaj, ne do të vazhdojmë ndërhyrje të tila, si inspektorati kryshtetit, shumë shpejt do të kemi ndërhyrje edhe sa i përket disa lirimit të disa rrugve, kërimit të disa korsive shtes, për cilat konsiderojmë që të ndikojnë pozit pozitivisht edhe në mbarvajtjen e komunikacionit në kryeshtet. Për cilat kristet. pjesë dhe për cilat rrugë për bëtë fjallë, sepse kryeshtet e dim që është me të vërtet shumë ingarkuar dhe kur u bë dhe ndryshimi i fundit në kryeshtet shumë qytetare kështën të vështit dheri sa o mësuan me më ato rrugë të reja. Mirë po tani për tani, apo funksionon mirë edhe kjo sistem dhe tani këto rrugë ku do të liruan dhe do ta faktikisht letësojnë ed aplikuar në të lovinë, në komunikacion, sepse kërë shteti këte ka ndërvite, me gjitha te kanë dikuar negativisht të kështetarët, sepse kanë dryshu rutinën e qarkullimit të tyre. prandaj është me ndu shpesher që përshka këtë blokimit të një rrugë është gjithë të lovia që i kemi në kërështet. Me gjitha te unë konsidrej që bashk edhe me kryetarin, për edhe me task force-ën që e kemi për komunikacion, jemi duke shqyrtuar gjithë kohën mundësi, shtes mundësi të reja. Do të ketë ndërhyrje në pjesën të ndërtesa e ishë, ndërtesa e rilindjes, oh. pra për të siguruar korsi shtes në pjesën përbal atyre hoteleve oh. aty, do të ketë ndërhyrje më brapa të shkolla e mesme Gjevde Doda, të kë gjimnazi Gjevde Doda për të kryu një mundësi për shtetarët që dëshirojnë të vazhdojnë për Fushkosovë, që të mos në gjitë në thjesht në lartë në urë fare, pra kemi disa vlerësime, do të ketë një ndërhyrje më brapa të kruga Agim Ramadani, do të të jënë disa ndërhyrje që si pas vlerësimeve tona dhe vlerësimeve të ekspertëve të fushës, do të ndikojnë pozitivisht në, në lirimin, do të thëja sa do pak të komunikacionit, e, duke mos pretenduar që me 2-3 ndërhyre dhe të zgjithet këtë problem në kërështet. E qartë, Zotë edhe një qështje tjetër duhet ta diskutojnë me pa tjetër që është kuvendi komunal në komunën e Prishtinës. Qarë pëndullë, dje e pamë edhe shkarkimin e krya asamblejistit Femi Kupina, qarë pëndullë tani për tani në kuvandin komunal të krejtë qytetit? Uh, Më vjen kjetë sepse vërtet uh, për gati një vitën e gjysme në kryeshtet është bërë punë jashtë zakonisht e madhe. Dhe kjo duke që ka kompleksuar dhe thëja uh, edhe opozitën në kryeshtet, prandaj kanë ka ndërmarë hapat të tilë me një asamblejist uh, i cili është zxedhur uh, në listën e lidhës demokratikët Kosovës dhe uh, që duke që ka pas paknaci personalën në raport me qeverisën komunale. Me gjitha te, ata kanë dërmarë hapin e panë këtë drejtim, sepse kemi ndëgjuar dje shumë akuzan nga ona e tyre për kince që regullimin e punës e kuvendit komunal, destabilizimin e punës e kuvendit komunal. Me gjitha te, unë konsideroj që hapi i parë është ndërmarë nga ona e tyre dhe ka pasë si qëllim që të blokoj qeverisën aktualit Prishtinës, në projektet e shumta që është duke i realizuar aktualisht në kryeqytet vërtet ju nëse levezni në Prishtinë do të mund sheni ku do të nëse cilën loja që ka një ndërhyrje të drejtorive për katë diku do të jetë drejtëria e investimeve kapitale, dikun tjetër është ajo e parqeve, dikun tjetër është inspektorati, por tjeshtë ka levizje në gjithë kryë shtetën. Dhe ashtu si që thash fillim, duke që kjo ka kompleksuar rëndë opozitën, kanë në dërmar një veprim të tjilë që ka pas për qëllim blokoj në dërmarjet të cilat edhe ashtu i kemi gjetë në gjendje të rëndë dhe për cilat jemi duke u angazhuar që të stabilizohen kuptimin edhe të veprimit, për edhe financiar. Pra Dje kemi pasur, do të tëja një seancë e cila është thyrë si seance regullë, por në ndërko ka pas disa prej asamblezve të subjekteve të ndryshme politike, të cilët në amër të ofrimit të stabilitetit në qeverisën e Prishtinës, jë në fru, ose kanë qenë gatshëm që të ndihmojnë në shta dhe pa kushte, qeverin e kryetarit Rama në Komunën e Prishtinës, duke që këte në ndërko opozita e ka vrejt si zhvillim dhe e ka lëshu seancën, ansën, ma dje duke e prëvuar që në format e tyre të njohra të pengojnë edhe diskutimin e kryetarit Rama, pas lëshimit të seancës nga në e tyre, sansa ka vazhdu me një shumit, ashtu si që është e para edhe me ligjim për qeverisje lokale, por edhe me uzimet për kace administrative, naturisht asamblea ka vlerësu që kryesusi duke qenë ose duke konsideru si njerën nga shkaktarët e krejt asoj krize të shkarkojnë nga i pozicion dhe të emrojnë dikon tjetër dhe po ashtu që të anulojnë vendimet e mëhershme të asambles që ndërlidheshin me emrimin e aksionarve të ri që vinë nga radhët e opozitës dhe nga radhët e partive të ndryshme dhe të të opozitare dhe të mbrojë lantarët e ri për të mujt me funksionu si duhet qeverisja lokale, vetë kryetari, por edhe në dërmarjet edhe për të vazhdu me projekte të shumë të anë kryeshte. E qartë, pra, dje u morë kjo vend e mu mushkarkua, krye asambleiste e tani e tutje a, që ta kemi të qartë. A ka qarja apo vazhdo në puna e mire bashkë qeverisës LDK pdk në kuvendin komunal? Jo, nuk konsideroj që kondë një problem në mes të këtyre dy partive, mm -hmm do të të LDK dhe PDK janë dy partnerët e mëdhaj të këti koalicioni, dhe në kushtet në qëfare është duke u qeverisur Prishtina, në kushtet në cilat janë duke u zhvilluar, ashtu si stash numëri madhi projekteve në kryeshtet, unë nuk konsideraj që kondo një qari, kondo një problem në mesin e partnerve të koalicionit, ma dje unë mund t'ju them që uh, si, si drejtar të dy partive të ndryshme uh, po vazhdojmë me entuziasm të madhë realizimin e punve dhe projekteve tona në të mirë të kryshtetit. E që ardhëtarë, zotit dushi, u falendroj shumë edhe njarë për kohën që gjithë të, të shetësat pjesë e direktit na informonit edhe më shumë vitë mm. gjitha zhvillimet dhe punën e drejtorisë e inspeksionit. Falem për ftesën edhe juve. Shikohet së të nderuar, ka që kishim edhe për këtë edicion të këti i ju vazhdo një qëndroni ma.